Qa letëzohet në njoftim, Spaku e ka pritur qytetarin, i është thënë që kjo gjë është e prokuria Tiranës, i kanë thënë që prit derisa ne të marrim informacion për këtë çështje dhe nuk është rikthyer më qytetarit, paktën ajo që shkruhet në njoftim, por kam përshtypjen që origjina e këtij problemi është shumë herë dhe duhet të kërkohet problemi dhe problematikat aty ku është në origjin, që për mendimin tim fillon me prokurinë e Tiranës dhe Ministrinë e Drejtësisë, të cilët e kanë pasur këtë dosje aty. Kjo dosje ka fjetur për vite të tëra në prokurinë e Tiranës dhe në momentin...